Ish diplomati Blerim Cana thot se dialogu Kosovë-Serbi nuk do ndërpritet dhe se kritikat e ndërkombëtarëve e kanë dobësuar pozicionin e Kosovës në dialog. Cana në intervistë është shprehur se Vuçi tani ka komoditeti i bëj kusht të Kosovës për shkak që tani më ka arritur të parashihet Serbinë si viktimë. Sipas Canave, për çështjet e rëndësishme Kosova duhet të ketë koordinim me partnerët KYSTS-së, pasi edhe ata janë isedar në shtet formimin dhe shtet ndërtimin. Ish diplomati dhe analisti në intervistë ka folur rreth zgjedhjeve të reja parlamentare dhe rezultateve të mundshme të partive politike, ku sipas tij largimi disa deputetëve nga lëvizjeve të vendosjes dhe ftoja marrëdhënieve Kurti Osmani, natyrisht që do të mbartë votën e partitë të tjera dhe të pasivizojë votuesit. Vetëvendosja momentalisht mund të dalë para, por më qenë se po flitet për shumë afera që janë anëtime, e që mund të bëhen publike, do të psojë edhe më, pra nuk e besoj që do të ketë mundësinë që të qeverisë pa koalicion, shpreh mëtej ish diplomati Blerim Canaj. Se pari në mungesë të ndonjë rezultati qeverisë, zhvillimet në veri gjithmonë kanë qenë të përsëritura, me qëllim të zhvendosjes së vëmendjes të qytetarit, zhvillime të cilat vazhdimisht janë shoqëruar me një retorik politike që prek sentimenti nacional me pretendimin e shtrirjes së suverenitetit në atë pjesë.